Me emrin e Zotit më shëruesit më shërbërsit, të ndrua vëzër dhe motra, selam alikum rahmetullahi e barekatu. Ndo të shpesh herë që gjërat për ersyet e natyre si shikojmë ne, i shikojmë në përplasë edhe në dualitet. Nga një herë shikojmë që vërfëria dhe pasuria, bota shpirtërore dhe ajo materiale, të qenurit fetarë dhe të qenurit i kësaj bote e me radhë. Sot do ndalëm një aspekt i rëndësishëm jetën e profetit, por të kuptuar një model të domazdoshëm për jetën tonë. Profeti Zotit ishte i varfër, i donë dhe të varfërit, nëziste për varfëri dhe feja joni i kërkon varfërin, apo a ishte modest, për kundra zi ishte i pasur, i jip të rëndësishëm njërzve të pasur, dhe vetë islamin të për pasuri. Kylloj dualiteti e herëherë gjendet në mendjet, jo vetëm të njërzve, po dhe të besimtarve. Njërzë të cilët me ndojnë që ti eshtë ma afer Zotit, du ti eshtë sa më i varfër, ku ka mjafta jetër që i lafdërë njërzve të pasur, kur ato për kontributin që japin, ku ka rase ku profeti Zoti i ka nxitur ato e me radhë. Gjëra të cilat do vlen të lexohen në jetën e profetëve, shikohen tu i pët vendi i duhur, tu i pët hapësira e duhur dhe të lexohen në kontekste që kanë ndodhur. Ku profeti Zoti thot kur isha në parajsë thot pash që ati ishin më shumë të varfër. Ço thot kjo? Është merit, është arritje dhe ti je i varfër domosdoshmërisht i banor i parajsës apo ka situata të tjera që duhen kuptuar. Ku në krahun tjetër, 8 nga 10 përgëzuarit me gjenet, janë të 8 njerëzit nga më të pasur që ka pas për rreth profeti Zotit. Atëherë, lindë nevojët kuptohen dhe sëqarohen të koncepte. Dërërë, profesor, ndalojmë pak e këto koncepte, ke kjo loj mënyre të lezuar i gjërave. Na është bërë pak edhe kulturë të parë gjërën dhe realitetën për plansje, si kur t'i eshë fetar, nuk ke punë me këtë botë këtu, dhe ai që ka punë si pun me këtë botë, si s'ka punë me tjetërën, e me rapë. Kënë krajën tjetër, zotin zitë për zekatë, sadakaja një vlerë rëndësishme e fetarit dhe si mund t'japsh sadaka kur s'ke që farjep. Papunësia është parë si një e në kohën e profetit. Profeti i kanë zidu njërës të vafër që t'angazhohën, t'punojnë, t'akumulojnë pasurit, t'ajapin në rrugë zotit. Ku profeti zotit i ka lafdruar shumë njërës i që kanë dhenë rrugë zotit dhe i ka konsideruar ato si njërës të veçantë. Për t'a parë në këtë loj pikpamje dhe për t'a lezuar si duhet këtë loj dualiteti që herë-herë edhe në emërë të zotitë. Me emrin e Zotit, mëshirues, mëshirbores, mëshirplot. Pasuria dhe varfëria të kesh dhe të mos kesh është një temë që është diskutuar historikisht edhe vazhdon të diskutohet, si dhe mos është temë shumë e nxehtë kur njerëzit sot synojnë pasurinë dhe pasurimin me çfarë do lloj forme të pasi shikojnë që vetëm të pasurit, paktën ata kështu shikojnë, që vetëm të pasurit ja din vlerën kësaj jete, arrin ta jetojnë këtë jetë shumë radh. Pra është një një debat është shumë i madhë, një, një sfid shumë e madhe, por nëse e, do të shikonim gjërat pak më në kompleks, do ishim më të relaksuar në këtë aspekt. Dhe Zoti i ka krijuar gjërat në kompleks, si ka krijuar vetëm me një ngjyrë, vetëm me të shka. Këtë formë krijoj një rijun, e krijoj atë me trup, materje, me mendje, që është logika, dhe me shpirt. Kur ti tenton ndash të ndash këto treja, prej njëra tjetrës ti ke dëmtuar njëri një. Po ashtu ka kryuar edhe këtë botë edhe botën tjetër. E veçanta e kësaj botë është kur e lidh atë me botën tjetër. Se në nëse këtë botë nuk e lidh me botën tjetër, kjo është gjëja më e pa që mund të ekzistojë. Vim, jetojmë, vdesim, vim tjerëm, tjerë, pastaj pas çfarë kuptimi ka kjo gjë? Po dhe xheneti, çfarë kuptimi do kish, të kish po të mos ekzistonte dynjaja? Edhe pasuria dhe varfria, janë të dyja i ka kryuar Zotë i gjithësis. Po pse i ka kryuar këto? Ky Zot është i pasuri absolut. Nuk ka gjë që i mungon Zotit të gjithësis. Mirë po, njerëzve në këto botë ju ka dhënë pasuri aqësa me të ata mund të zhvillojnë njetën në botë. Me, sa, me aqësa ata mund të mbajnë njetën në këto tokë, ta zhvillojnë njetën, pra të mbajnë edhe vetën e tyre, por e zhvillojnë jetën. Le ta bëjmë pyetëm me një formë tjetër. Nëse pasuria është vlerë që të gjithë duhet ta synojnë dhe duhet të ekzistojë patjetër, po sikur ti kishe dhënë Zoti të gjithë njerëzve këtë gjë. Ti kishte dhënë Zoti të gjithë ve pasuri. A mund ta imagjinojmë se si do të ishte jeta në tokë? Gjova më e lez zot kishte shërbim, sepse askush nuk e dinën veten që është detyruar të punojë për tjetrin. Po sikur ti kishe bërë Zoti të gjithë njerëzit njësoj po s'kishtë pasur, po të në gjithë varfër, apo të gjithë e mesme. Si do ishte jeta në tokë, do t'a shikon që do të ishte e pa imaginushme, nuk do të t'zhvillohi jeta. Pra ndë thotë Zotin Kuranin famë lartë, dhe ne e bëm, e, ju bëm juve t'i shërbeni njëri tjetërit. I shërben të varë, i varfërit të pasurit, por faktik ishtë i shërben dhe i pasurit të varfërit, edhe a e zbëndot pa të varfërit. I shërben qeveritari, a i që qeveris, popullit të tje, dhe ata i shërbenë aty me një formë tjetër, ku shikohen gjërat në kompleksitet, është më e lehtë të dilet dhe edhe në përfundim. Prandaj edhe pasuria, edhe varfëria, që të dyja janë urtësi e Zotit të gjithësisë. Dhe pa të dy edhe pa këto dyja nuk mund të imagjinohet jeta se si mund të ekzistojë. Profetët e Zotit, a kanë qenë të pasur, a kanë qenë të varfër? Ka nga profetët e Zotit që kanë patur kulmin e pasurisë, kulmin e pushtetit, siç ka qenë Sulejmani alayhis. Po ka dhe nga profetet e Zotit të cilës kam patur pasuri. Si që është përshimë rasti i Isait a .s. i cili si që për, për, për dyshek për dorë të dheu në tokës, për jastik për të shapkat e ti dhe për jorgan për dorë të qilin. Por a ishte a i varfër, apo ishte diçka tjetër? Po ashtu edhe sprovën që ne ka sjellë në këtë botë. Kjo botë është botë e sprovës. Botë ku ka pasuri, por ka as sa për të sprovuar, për të marrë tim provim, ndërsa xheneti është kulmi i pasurisë dhe i pushtetit. Na ka dhënë të mira dhe na ka dhënë të këqija. Na na sprovon me të mirën dhe na sprovon me të keqë, sepse provimi me këto formë do të kishte kuptim. E mira dhe e keqja që të dyja janë për ta provuar njeriu. I pasuri ka për qenë falendërues dhe ka për ta dhënë hakun e pasurisë të tij, i varfri do jetë durimtar nda kësaj që i ka rëndë do të punoj të dalë nga situata e ti, të këto e kulibra janë shumë të rëndësishëm. Kur themi koncepti i sprovës me të mirë, njërës nuk e perceptojnë. Sprova për shumë njërës është sh me varfri. Po që i varfri, po të sprovon zoti. Nëse i smur, po të sprovon zoti. Nëse i pa pushtet, po të sprovon zoti. Ndërsa, a që është i pasur, me ndonë se e ka, e ka kaluar lumin e Ai që është pushtet mendon se ka kaluar lumin e tij. Ai që është njëri që, do të i dëgjohet fjala mendon se është, do të nuk është i si pjesa tjetër. Edhe ajo është një sprov. Madje ajo është një sprov edhe më e vështirë se sa e para, sepse është një sprov që ti se kupton që po sprovohesh. Zoti thotë ne ju japim juve të mira dhe të këqija. Ju sprovojmë me të mira dhe me të këqija për të parë se cili prej jush është më punë dhe tek ne do të këthehen. Pas kësaj hyrje, vim dhe të koptojmë qëfar ka qenë profeti Muhammed Alejsela. A ka qenë njëri i pasur, apo ka qenë njëri i varfër, apo ka qenë në diçka tjetër. Faktikisht, a i në stadet të ndryshme të jetës së ti, ka patur qasjet të ndryshme me pasurin. Ka patur momente që ka patur pasurin dorë. Ka patur shumë pasurin dorë, si të mos gjatë kohës që a i mere me trekti. Gjatë kohës i menagjonte pasurin e hatijës por dhe ajo gjithë pasurin e saj dhe ka qenë nga njerëzit pasanik, hadigja, i ala totalisht profetit Muhammed sallallahu alaihu sallam. Si ta quem, kishte pasurin në dorë, por dhe rinia e ti ka qenë rinia e njeri që ishte nuk kishë shumë pasurin në dorë. Ishte njeri që kryen të pun të ndryshme për tjetuar vetë dhe për ndemuar familjen e ti. Pas profetësi, se kjo ndoshtë është më e rëndësishme, qëfar ka qenë profetit Muhammed a.s.? të thua që profeti ka qenë i varfër, kam përshtypjen që nuk jemi korrekt as me realitetin, po as me termin që përdorim. Por profeti alayhis ka qenë një njeri i cili preferoi ta jetojë jetën i thjesht, modest dhe asket. Edhe vetë tha diçka të tillë, Zoti më futi mua të zgjedh, a do të jesh profet dhe mbret, që ka pushtet dhe ka pasuri dhe ka patur profet dhe mbret. kanë qenë. Të të, Daudi alayhis salam, Sulejmani alayhis ishin edhe profet të Zotit dhe kishin shumë pasuri dhe pasuria nuk e cënoi profetsinë e tyre. Apo do të jesh njëri i thjesht që po në jetën e njerëzve të thjesht në përgjithësi dhe tha unë zgjodha të jem njëri i thjesht që një ditë pra të ha dhe të falenderoj Zotin për ato që më ka dhënë dhe ditën tjetër ndoshta të mos kem dhe duroj prapë për hir të Zotit për atë që më ka privuar. Pra i zjodhi të bëj jetën modest, të thjesht, sepse edhe në momentet që ati ka ardhur shumë pasuri, pasuri që edhe sytë nuk arin në ndot, a e pasuri vazhdoj të bëj jetën e ti të thjesht. E pëlqehu që jetën e ti të, të vazhdoj i thjesht, të vishë e thjesht, por me estetik, me, me, me gusto, të hante shumë thjesht, kishtë e ditë që hante, po kishtë e ditë që edhe nuk hante, Ama kur kishte ushqim dhe kish për shembull mish, ai thoshte mua m'pëlqen mishi i shpatullës. Nuk tha që unë ju hani se un kam zgjedhur ta jetoj jetën vetëm me hurma apo vetëm me ujë. Ishte shumë i natyrshëm profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam, por në rezultante ai ishte njëri që zgjodhi të jetoj jetën si asket, si modest. Por nga ana tjetër, ë ndoshta këtu do flasim pak më gjatë si trajtoi ai pasanikët që kishte rreth vetës, dhe të varfi që kishtë e rrëdhët vetës, për kuptuar në është të që cila është vlerë, a është pasuria dhe varfria, apo është ajo tjetra që është përtej tej pasuris dhe përtej tej varfris? Uh, për të kaluar këtë këto modele, profesor, por duket nga njëherë që si njëri u për arsujet të konditave ku jemi, ka njëherë dhe gjërat edhe të diktohen për kufizimet. Dikush varfrine shikon si një loj uh, nga një herë, edhe si i karaj provë shumë e Dikush tjetër pasurin e konsideron si arritje personale. Dikush tjetër e konsideron varfrin e justifikon pa e ti me një sens dhe voqëmërije. Dikush tjetër e justifikon prezencën e pasuris me një shansë të madhë që i ka dhënë Zotit për të bërë mirë. Herë, herë këtë duke në përplase me njëra tjetërën dhe duke si kur po patë njërën e se ke tjetërën, ndërsa po të këthejmë i modelit profetit Zotit, i kanë zidur njerëzit që të të garojnë të kënjëri tjetëri, por të mirat e kësaj botë dhe tjesë, si shtamë sënë të vetë zotit. Pra, rabë në ati na fidun një hasenet, o zotë na i të mirën këtë botë dhe të mirën botën tjetër. Dhe, si zveni rëvajit ku ka dërgjuar të ikon që ka thotë o Zot mi të mirën botën tjetër, ka thonë jo, lutu, o Zot mi të mirën këtë botë edhe në tjetërën. Le të këthim pak fokusin kohën e profetit. Nga një herë letëzohet si për situatat ndryshme që ka kaluar profetit, shputet nga kontekstit dhe dilë si kërë ka qenë njëri u më i varë në botë. Ku ka shumë rastet tjera, ku profeti Zotë ka shpërndaj shumë pasuri për tjeret, a shumë ka dhënë për tjeret, sa ato, ato që kanë menduar që kërë për na je vetëm neve. Gjera asë kërë e ka specifikuar një ushqim, edhe kjo të regon shie profetike, ka specifikuar një parfum, dhe kjo të regon klas, të regon nivel. Rasin tjetër është ullur me njështë të thjeshtë, kulme të triumve ka thëmë me një nëne, që ka hëngër buk të thjeshtë të thatë, mos më dëroni mua. Pra, këlloj e ku profesor, sepse më të vërtetë nevojitet në këtë dinamik të fort të kohërave që e ku njeri ju ndosha shpet pasohet, shpet varfrohet, shpet kalon situatat në nërshme tjetës. Jeta e kësaj botë është jetës provës. Dhe nëse kuptojmë që njeri ju së qëto ditë, në gjdo moment, me të gjitha ato që ka rrethë rotullë, a i do jetë shumë e kulibruar dhe kur ka pasurit dhe kur ka varfri. Pra, të dish që kur je me shëndet, je në sprov, por kur je smur, je në sprov. Kur ke fmi, ke sprov, kur nuk ke fmi, ke sprov. Kur ke pasuri, ke sprov, dhe kur nuk ke pasuri, përsëri je në sprov. Në gjdo moment, nëse njëri jëtë nuk i mungon këlloj dimensioni, a i ka përqenë shumë, do tjetë njëri mbi gjitha, do tjetë shumë thjesht, shumë modest. Pra nda gjenë që kanë shumë pasuri, por kur rrimë e ta realisht ndiesh me njëri, shumë modest, shumë thjesht. Por ke nga një herë njerëz që janë fukarej, janë të varfër, për para tyre, të duket se hunda e tyre është në qiell. Çfarë është? Sepse ai i pari nuk ka rënë në sprovën e pasurisë. Ka ditur ta menaxhoj pasurinë e tij dhe ka ditur që të ngelet njëri edhe mbes këtij luksi. Ndërsa ky dyti as nuk ka arritur do të jetë i pasur, pas po nuk ka arritur do të mbetet njëri. Unë kam vështirësi se këtu është këtu është i gjithë sekreti. Sekreti është pra që Uh, nuk është objektivi do më zëshmërisht të jeshtë i pasur edhe të duket veti e njëri i shumë i rëndësishëm, i sukseshëm, ke arritur diçka në këtë botë. Qa është risku, funizimi, zotit? Ajo është edhe përpjekje e njërzore, por është dhe sekret hynor. Pse është përpjekje e njërzore? Sepse njëri ju du të bëjë sebebjen e ti. Zotit ka kërkuar që për të të ardhur uh, e mirë andorë, ti duhet bësh sebebjen tënë si njëri. Po po tishtë e gjitha me punë dhe me sebebjë. Pse duhet kishte njerëz që punojnë shumë jashtëzakonisht, lodhen shumë dhe marrin pak prej punës së tyre, siç ka njerëz që nuk lodhen aq shumë dhe marrin shumë prej punës së tyre. Kjo është pjesa e sekretit. Por nuk është e, që Zoti po e ngre lart pasurinë dhe po e ul të varfrin. Jo. Këtë po e provon me pasuri, këtë tjetrin po e provon me varfëri. Edhe gjithë sekreti është, ky pasur do ta ruaj, do të qëndrojë në provimin e tij dhe ky i varfër do të qëndrojë ky në provimin e tij, do të shërbejnë ata njëri tjetrit për një të mirë përbashkët dhe për një vend tjetër që ka emrin në gjennet, apo që të dy do të bje në, në sprova. Këtë, këtë bori dhe profeti Muhammed a.s. Arabët ishin trektar, me kasit ishin trektar, baza e ekonomisë të tyre ishte biznesi, ishte trektia, ishin karvanet, apo jo. Dhe këto e vazhdojnë edhe mas i shkua në, në Medine, pasi nuk ishin kutë më shtetin në gjë tjetër, përsa i përket ekonomisë shumica e familjeve kishin njerëz tregtar, siç kishte edhe njerëz që ndoshta ishin të varfër. Këta njerëz shkuan prapë në Medinë. Profeti Alayhis salam nuk i tha tregtarëve uluni, pushoni, edhe vetëm adhuroni. Adhuroni Zotin, Zotin përqendroni në dituri dhe lëni tregtinë se tek Zoti shkohet me modesti, me varfëri, me dituri, e nuk shkohet me pasuri. Nuk u tha diçka të tillë. Por u tha ruani ekuilibrin në mes biznesit dhe tregtisë, në mes adhurimit dhe në mes dituris. Ka një fakt që shumë interesant. A e dim ne që shokët e profetit a.s. e kanë bërë me radhë punën dhe vajtje në gjami, kuflisë e profetit a.s. Si me thane ndanin ata me turne, njëri ishën ortak ata me njëri tjetën, njëri shkonë të bëndë të biznes për vete dhe për vlajnë e ti, për ortakun e ti, Edhe ky tjetër kish ishte në xhamin që regjistronte fjalët e profetit Alesira. Pastaj e zëvendëson. Pse nuk i tha atyre, lëreni punën dhe hajdeni dhe dëgjoni se ky që dëgjon mua është më i mirë tek Zoti se sa ky që po punon, po kullot devet apo po bën biznes. Nuk e bori diçka të tillë profeti Muhammed Alayhis salam. Nuk i tha të varfërve që për ju nuk ka rrugë përveç se të të pasur, i nxitit punojnë, i nxitit që ata të ruajnë dinjitetin e tyre në derën e tyre, sepse lypja shtrirë e dorës e cenon dinjitetin e njeriu dhe nuk është prej vlerave që duhet të ushqet, përkundra zi është prej se kthehet në vesën dhe zakon pastaj ajo, njeriu harron veten e tij në derën e tij dhe fillon të kthen në smundje dhe në mënyrë përfitimi dhe shfrytëzimi. E kritikoj këtë, por tha si ku përmendë të ti që ndoshta pjesa më madhe banorëve të xhenetit janë njerëz të thjeshtë dhe të varfër. A janë të tillë sepse ata janë më të mirë tek Zoti, apo se ndoshta llogaria e tyre është më e lehtë. Dhe sepse shumica e njerëzën përgjithësi, do thënë, kanë jetë stres e mesme dhe më poshtë. Dhe pasanikët në përgjithësi janë pakic. Dhe kjo është prej prej urtësive të Zotit. E ka lënë pasurinë një stres të saktuar njerëzish dhe pjesa tjetër në përgjithësi synojnë të mbrin të mbrinë atje. Se po të ishte përmbysur peshore, ndoshtë të zo kuptim jetë a njëriut. Në gjenet hynë edhe të varfrit, hynë edhe të pasurit. I pasuri ka do të logaritet për pasurin e ti, si që do të logaritet dietari për diturin e ti, si që do të logaritet ndryshe pushtetari për pushtetin e ti, sepse e ka patur mirësin më të madhe. Dhe logaria është më e madhe. Ndoshtë a i varfri nuk e ka ka që të madhe logarin dhe atë hesapin e ka më të letë, por e ka patur sfidën më të madhaj gjatë jetës. Pra në gjithë në fund fara është pse përdoret pasuria edhe si përdoret varfëria edhe ku do të shkoj njëri me pasurin e ti apo me varfërin e ti. Ka një koncept që ndoshta është mirë të ndalemi. E, pasuria më e mirë është ajo që i mjafton njëri Edhe këto është munduar ta ushje shumë profetja Alesila. Ka thënë risku, furnizimi më e mirë është ajo që të bënd të panevojshëm. Edhe ai donte t'i tregonte dha atyre njerëzve që mendonin që janë të varfër që nuk jeni të varfër. I varfër është tjetër kategori, është ai që rrallisht është i kaputur, nuk ka kur gjë, por tha nëse keni tha një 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 kasollë ku fusni kokën tuaj. Keni fëmijë të rreth rrotull, keni kafshatën e ditës, dijeni se si u ka dhënë Zoti mirësi shumë të madhe. Në këtë rast ai i motivoi që të jetojnë të varfër dhe i vurin në gjumë ta të varfër apo ju tërhoqë vëmendjen në diçka tjetër, sepse nganjëherë njeriu, ka shumë gjëra, por nga që shikon atë lart tek të këtë pasurit e ndjen veten e tij shumë të varfër. Kjo është problem. Dhe këtu problemin ne po jetojmë sot në përgjithësi. Një njeri gjithmonë thotë, nuk kam, nuk kam, nuk kam dhe çfarë ndodh? As nuk e mbrin atje ku i shikon këta pasanikët, as nuk shi, shijon këtë që ka. Më, e, e, e varfrin shumë më tepër se sa që kanë realitet. Ka dhe një gjë profesor, ne në në duke folur për epokën moderne ku jemi, pasurin e kemi kaluar vetëm në aspekt në ekonomik, pra e shofim pasurin shumë të ngusht. Mendojmë që një njeri i pasur është thjesht aji që ka para, ku profeti Zodit fakti që i ka lidhur të treja bashk, duku si u pasurin pak dimension më gjërë. Pra, fmin e mirë ka konsideru pasurin, shëndetin e ka konsideru pasurin, por u dhezimin në fetë Zodit pasurin, orientimin me rreth mirë pasurin, pra edhe shtrirje e pasurisë dhe shtrirja e mirësive dhe t'i vlerësojmë si duhet, është një gjithë të cilën për arsy të rrethanave ne ja kemi ngushtu shumë derën. E kemi bërë si kur, pra vetëm paraja është. Pasaj njëri u ndonë nga njëherë që i ka parat, po s'ka s'gjët tjetër. Edhe i kthehet pasuria pasaj një, ta mamë në një ngërsh të malë njëtë në ti dhe dhe ndoshta uh, thiret dhe mëndja që të, të ledzoha tërsia e mirësive që në ka fali malë dhe zotë. Ase nga dikush mund këtë një pasuri, po s'konsumon dhëtë parësut shneti që i mungon, dhe i bëhet, i bëhet pikër ishë kjo i bëhet tamam sprove fort, ajo për cilën e ka beku zodi. Koncepti i pasuris i përkëthyre vetëm në të mirat materiale mundës i shtjem para të prekshme, se kjo është këtë problemi. Se mirat materiale është koncept shumë i gjerë, po kure kufizorët o vetëm në kartë monedha apo në flori, kjo është problem shumë i madhë. Edhe kjo e bën njeriun, edhe sikur ta ket maksimumin e kësaj pasurie do të ndihet gjithmonë i varfër. Prandaj jo për ta larguar njeriu nga realiteti, por për t'i ja hapur atë diapazonin. Edhe edhe vetë Zoti i përmend njeriu të mirat që vetë Zoti i ka dhënë, duke i thënë shndeti që të kanë dhënë pasuri aftësia që ti ke mundësi të marrësh oksigjenin me me, me mushkrit tuaj, kjo është një pasuri shumë e madhe. Kjo që ti sot ke gdhirë mëngjesin, ke parë diellin, mund të jetosh, mund të marrësh frymë lirish, kjo është një pasuri shumë e madhe. Edhe mile, madje Zoti na nga një herë sprova për të na kujtuar këtë koncept të pasurisë. Çfarë është smundja? Smundja është për ja është të ja vlerën shëndetit është tërmetish për të ja ditur vlerën qetësisë si që na ka dhënë Zoti i gjithësisë po ashtu momente kriza ekonomike që kalojmë është për të ditur vlerën pasurisë mirave që na ka dhënë Zoti e kështu me radhë janë shembuj pafund. Prandaj e, fto, edhe profeti ai sa më ka ftuar edhe njerëzit rreth rrotull të shikojnë tek ajo pjesë që ju jo ka dhënë Zoti i gjithësisë. I kanë nxitur që të kërkojnë më të mirën. Nuk ka diskutim, por nuk i ka lënë të verbër duke parë vetëm në një vrim, këtë jetë, duke parë vrimën vetëm nga ajo e, e të mirave materiale të prekshme në në pasuri dhe dhe në vlera. Fjala e mirë është pasuri, e, fa ajo, mendimi i mirë që kanë njerëzit për dikë është pasuri. Imagjino këtë. I pasuri do të hyjë në xhenet, por do të paguaj faturë për këtë. Dhe fatura e tij është tek ajo që i ka dhënë Zoti i gjithësisë. Duke dhënë zakatin e pasurisë së tij, duke dhënë sadaka më shumë dhe duke dhënë llogari për pasurinë e tij. Dhe llogaria nuk është e vogël, është në varësi të asaj që i ka dhënë Zoti. I varfri ka më shumë hapësira për të punuar, për të adhuruar Zotit në gjithësisë, mund të jetë ndoshta edhe më i qetë, mund të ketë më pak stres, sepse është natyrshëm që njeriu sa më shumë të ketë, aq më shumë stres do të ketë. Por kjo e ka më të lehtë. Edhe ky e ka rrugën e tij për në xhenet. ama që të dy i kanë rrugët. Madje në momente të caktuara profeti Alayhis salam i ka vlerësuar dhe i ka mbështetur të pasurit. Dhe ka thënë mua më ka bërë dobi pasuria atyre që ishin afërmeje. Edhe sidomos pasuria e Ebu sepse u dha pasurinë në momente shumë delikate, që ishte shumë e rëndësishme. Do shta më vonë aty mund të vitë shumë pasuri, po nuk e kishte atë vlerë. Pse Hatija është e veçantë me së tjera sepse ajo me pasurinë e saj e mbështeti profetin Muhammed Ali në momente shumë delikate të të jetës së tij. Pse Uthmani radiallahu anhu, zoti qoftë i kënaqur me të. Pse a i e fitoj gjennetën dhe profeti a.s. tha, që fardolloj gabimi që bën Osmani mas ditës e sotme, nuk do bëjt t'i bëjë dëmë ati. Sepse a i ndërhyri me pasurin e ti në momente shumë delikate, shumë eksistenciale për jetën e muslimanve. Apo Abdurrahman ibn Auf, po nga anë atjetër, a i bëri me vedie, i bëri atyre që kanë lugari për këtë pasuri. Nga anë atjetër, Edhe ata që ishin të varfër, ju a hapi diapazonin duke thënë që ju ka dhënë Zoti shumë të mira Mosu gjo, të tjera. Mos u kufizoni vetëm këtë gjë. mundon ta fitoni në xhenetin e Zotit me përmendjen e tij, me dituri, me adhurim me pak pak më tepër. Madje e dim gjithë ato që profeti alayhis salam ul me disa të varfër. Edhe i than o i dërguar i Zotit, të pasurit vëllezërit tan japin zakat, japin sadaka. Sa herë dëgjojmë për diçka të mirë, shkojnë dhe shpenzojnë, por ne nuk kemi kur gjë. E morën xhenetin ata, s'na lanë gjë neve. Profeti alayhi salam çfarë u tha atyre? Atu tregoi diçka që është më e mirë se sa pasuria e tyre, tha mas namazave ju, ju mësoi që të thonë një dhikër të caktuar. Dhe ata e vazhduan ta bëjnë diçka të tillë. Më vonë erdhën përsëri dhe u ankuan tek profeti alayhi salam, thanë sepse vlezrit tan pasanik e mësuan këtë sekret. Pra kishte kishin marrë ata informacion që është mirë të bëhet diçka e tillë pas namazit, pra edhe jepni sadaka dhe zekat, po bëni edhe dhikr ata. Profeti e profeti alayhis salam tha, "Kjo është mirësia e Zotit, nuk mund t'ia ja afrojë unë atyre. S'mund t'i them atyre që ju mos bëni dhikr që të hyjnë këta të tjerë në xhenet. Ktu është gar. Ka është gar kush e kush e fiton e xhenetin e Zotit, do të thënë sa më shpejt e dhe sa dhe sa më mirë." Edhe edhe tek profesor, edhe tek thënia ku thot profeti Zotit që dora që jep është më e mirë se ajo që pret. Pra, në këtë rast, motivon për të shkuar njëri ju tek më e mire e mundshme, po këtë nuk e vendos kushtin e vetëm që të fitohet një uh, knajsi e zotit malë. Po dhe në kraun tjetër, uh, i ka lefdruar dhe i ka dash njështë e varfrë dhe ka qenë me to, sepse ka patë dopsi në tyre. Pra, këtë loj e ku për cilin në sot, uh, profesor, kemi nevoj që të reflektojmë do shta këtë rritin e këti e ku Nga një herë duke si kur është edhe merit personale, vetëm personale. Pra dikush, ndoshta uh, nuk e kupton që Zotë e ka zjedhë, sepse ndoshta vetëm nga kjo derë kjo mund të hyrë në mshirë në Zotët. Dhe dikën tjetë, ndoshta Zotë e ka më se po t'ja i ndoshta nuk do t'a rinde t'a përbalon të dot, dhe po t'shiko dhe në këtë kënë vështrim. disa njerës dhe Zotë i madhë, po i më sepse ajo është një sprov për te asaj që ka njëri ju mund të përbaloj dhe vetë, mund të tjetë qenje dobet, mund të jetë njëri që nuk e përbalon do të këtë presion që tjep edhe vetë, pasuria, apo fama, apo shumë gjyra tjera. Përndaj, ne e lusim Zotën e malë që inshalla Zotë e dërgon pasurin e mirë, që së thotë profetit Zotë, ke njëri ju mirë. Dhe kush doj që e ka të të ashtu si që e ka vendosë Zotë dhe të kërkoj më të mirë në mundshme, qofë për këtë dynja, po dhe për dynja tjetër. Profetit Muhammed Sallatë Sallam, shkurë të po të shikosh kish nga shokët e ti njërës të pasur. Trektarë që kishën shumë pasuri, po kishë edhe njërës të varfër. Natyrishmë që vinin nga kushtet saktura. Nuk do të haruar një element se aji e ka kuruar varfrin. A që më te për lypjen, si fenomen i cili aji e shikon të të rezikshëm. A shte për dignitetin një rjot, por dhe për mardhan që aji kryon me, me zotin e gjithësis. Dhe sa vetë, qëfar ishte aji? Ishte ajo e mesmja, mes të pasurve dhe të varfërve, ai bën të jetën e modestit. Ose thon ndryshe, ai ishte kanali që ka kanalizohej nga lëndë pasuria tek të varfrit dhe hallet e të varfërve nëpërmjet profetit shkonin tek të pasurit. Ai ka qenë ka bërë bon një cikël shumë të çuditshëm në jetën e tij dhe jetoi brenda varfërisë pa u ndikuar prej saj, nga fenomenet negative që ajo sjell. Jetoi me të pasurit pa u ndikuar prej sprovës së pasurisë, dhe mësoj edhe të varfrit edhe të pasurit se si ta ruajnë dinjitetin e tyre, ta japim detyrimin ndaj asaj që u ka dhënë Zoti dhe mbi gjitha të fitojnë xhenetin e tyre. Pasuria është provë edhe varfëria është provë, edhe me me këto sprova njeriu do të jetojë në këtë botë dhe do të fitojë xhenetin e Zotit. Inshallah. Të ndëruar motra dhe vëllezër, pra siç duket njeriu, të gjitha ato leti marënë, si një mundësi të shikoj si një shansë për shku Zotit. Edhe varfëria kur vjen si sprovë, është mundësi për t'ju kërku Zotit falje dhe mëshirë, po dhe pasuria është shansë për dhënë, është shansë për të qenë sa ma afer njerëzve. As i varfëri nuk bënë pat pasurin, pas po i pasurës bënë do të varfërin, sepse të dy shikoj mirësi ke njëri tjedri. Lusim Zotin e madhë që zdo njëri të pasur të përdojë Zotit për mirë, dhe zdo varfër të ndihmoj Zotit gjithësis, që të kuptoj rolin dhe mundësin dhe rëndësin që i ka dhënë Zotit ati. Ke Zotit ka vend për gjithë, pra ndaj dyrë të gjenetja shumë të hapura, luma i njëri që din t'i përdojë mundësi që kam, dhe luma i që din t'i vlerësojë mirësi që i ka dhënë Zotit. Takohemi herën tjetër, inshallah në historinë në këtë që kemi folur një Ramazan me profetin tonë, alihi salatu selam, për të marrë një model sa më të mirë për vetën dhe për të afurë sa më shumë ke Zotit, dhe e të herë, assalamu alaikum, rahmetullahi, obrekatu.